intervjistën e ditës. Sot do të flasim për hembolin, do të flasim për iniciativë që ish hembolistët dhe ish trajnerët e klubit hembolit Kastrioti dhe Borci i mëhershëm kanë marrë një iniciativë për të mbajtur një tryez për të dalë nga kjo krizë, nga kjo kolaps që ka kapluar hembolin në Ferizaj. Kjo iniciativë ishte e disa, pra e përmenda ish hembolistëve. Aty është Xhavit Morinaj, cili edhe dje ka bërë një paraqitje publike në disa media elektronike dhe të shkruara lidhur me këtë problem apo me këtë tryez të cilën e kanë parashikuar që të mbahet. Për këtë arsye në studion e televizionit të ri kemi ftuar Ismet Jubën, profesor njërit edhe trajner i hendbollit dhe Xhavit Morinën, po ashtu ish hendbollist dhe trajner i hendbollit. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në studion e televizionit të ri. Pak sa e zotam fillim, mirë po u deshtë pa tjetër që të spjegohet ajo. Fillojmë nga ju, profesor, këni pas disa takime me Xhavitin, Samien, Adnanin, e të tjerët Agronin, për të organizuar, për të marrë klubin, për të punuar, mirë po, deri ku kanë arritur punt. Ideja më re është e Xhavitit, i cili dje ka dolë me një propozim që të mbahet edhe një tryez, ku të mblidhen një numër sa më i madh njerëzve për të diskutuar se si të zgjidhet kjo problem i hembollit në Ferizaj. Që të thamë drejtën, iniciativa është këty në ish lojtarëve që kanë qenë edhe këty në trenerëve më të ri. Une e kom shtetë këtë iniciativë, jam njoftu dhe e kom shtetë këtë iniciativë. Une besoj që është një iniciativë e mirë për me i dhonë disa kohje se si të dilet nga kjo situatë që është momentalisht hendbolli Ferizaj, qoftaj të meshkuj, qoftaj të femrat. Për punë ma të tjesh me si dhe të shkojnë punët, nuk di, po besoj që në gjohë se marrin pjesë në këtë tryezë, në këtë farë tubimi, takimi, njerës të që meritorë që duhet t'jenë aty, besoj që kemi shpallosë disa mendime tona dhe kemi dhonë disa kohje si ko me dalë ose si duhet të dalë hendbolli prej kësaj situate që është momentalisht. Xhavit, një ide interesante e juaja që keni propozuar pikërisht dhe këtë tryez. Mund të aftit një ideja si lindi, me këni një konsultuar, keni bërë hapat e parë drejt mbajtjes se kësaj tryeze? Ideja ka qenë mësë mori kishë e mbëllës dhe pra veteranëve, pas që dini se këna formu dhe klubin, duke po gjendje në e mbëllit në qytetin tënë, ka një ide se sa dhe këdo qytet jo qytet, mos të flitet në vend në ku nuk duhet, po është mirë më të bu të gjithë përshamullit të ishë kryetarët, apo ishë hendbolistët, në shamirët e sportit, gazetarët të gjithë, të bom një tryezë, bisedujmë se boshko, unë pëthomur një tryezë për bashkëpunim, për me do nga kësë të ota, ju një tryezë, të akuzujmë dikon, ju të kthejmë e mëropë, a ka qenë keqë që ka ndodhë, të shkojmë, s'ka të bëjmë n problemi kryesor, në gjithë sport janë financët. Këqyru me gjithashtu të kena thjeve partitë politike, kryetorin e komunës, të gjojmë një model të jeti përhershëm, mos tjetë ato sot për sot, ose nesër, për në tjeti përhershëm. Unë e kësha përdurë ashtë një zhërgonës e përdurë që të shpollët hendbolli në tashkimi sportive, se meriton. E meriton, jemi një oftë maherët për nga hendbolli, e duke mërë për asyri në që fanë gjendje ka ordhë për momentin do të veprojmë të gjithë. Ndështë është iniciativet gjithëve, në është ta nukon shprejtë dje në media, vërse që dëshamirë të shumë të qëtetit do të gjenë ko, pëse janë të duhet me gjithë ko, të ullëm e të gjithë se bashku, të dollëm nga situatë, pëse mullëm me dollë, duke mërë për asyri se Ferizaj e kompetencua atë është qëtetit dytë, për nga ekonomia, mos me mujtë me regullu qashtin e klubit të ndollit.
Kur e keni para po gjëve të mbot kjo të rejës? Keni caktuar ndë një datë? Do të nuk i kemi caktuar ndë, jemi në konsultime, jemi në konsultime me profesorin, dhe të shohëm sot, besoj se sot do të caktuojmë ditën edhe vendet ku do të mbot. Profesor, sot jeni optimist që do të ketë sukses kjo të rejës, që ndoshta më në fund e mbollit a merë një rrugë, rrugën e drejtë, ku e meriton të jetë? Jo, une... Sigurisht që jam optimist, gjithmonë kam qenë optimist, po që thëmë drejtën kështu, mrekulli nuk presë që dhëtë bëndë prej kësaj pune, po dhëtë bëndë një hapë të shkohet ka e mira. Se komuna, si komunë, ka mundësi shumë gjonë me bëndë, me gjithse ato është një farë lidhshmenie në vijën vertikale, se këtu sporti jo vetëm e në bodhi, por sportin përgjësi nuk mund të me posë një ngritje pa posë një infrastrukturë ligjore. Kosovën në rëndë parë nuk ka ligjë mbi sportin. Ajo është abeceda për me mujtë me folë për sportin. Mëngësia më e modhe. Mëngësia më e modhe. Ta është është pruni, ku vendi kjo legislatura fundit e ka pruni, po i sojë legjanën në tjetë dhe ligjë për donatorët edhe për sponsorizim. Edhe për dhunën në sport, po ato si mas me e, tash tu i konsultu normalisht ligjet e shtetet në rajon, ligjet e sportit e kam fjallin, ato janë mujnë me qenë vetëm altë në ligjore. Edhe ato si janë mirë definume, asë një donator halasë së shlejmru me ato letësime që janë bënë kështu. Po, më shkojmë ato tjenë lidhe me këte, se po rrëgullu këta gjona... A mendojnë që duhet mu bënë edhe një sensibilizim, duhet njëftuar në bizneset, ndoshtë atë bizneset e ndë duke kam të kjarë se nga qka mund të lirohen dhe ato mjetet e cilat ju kthejen që jipën për sport. Edhe bizneset e din këtë punë, prafërsisht e din, se me së duke të është 30% të fitimin të atim, mund bizneset me nda për një lamit sportit cilat do tjetë ajo. Po kjo për një biznes duhet me qenë një biznes shumë i fuqeshëm, për shemë një biznes shumë i fuqeshëm për me dhoni shumë të hollave që nuk është të mjaftushme. Mirë, po këtu, thëmë drejten, duhet me këqyrë deri sa të rregullohen këto çështje legislative, juridike, duhet me po shka mujmë na, tashtë për tashtë me bo. Unë mendoj që mujmë shumë me bo, për arsye, kur kemi për bazë, në që se i eliminojmë disa gabime që i kemi bo këto vitet që kanë shku, në që se këto i eliminojmë, është hapi parë për me morë një rrjedhë të mirë hendbolli i fejzajt. Kur thamë këto gabime, se nuk janë gabimet që duhet me drejtu shpatën të një individ, po këto janë gabimet të... Një pasnishme, një grumullume maherë. Jo, janë gabimet të... Shumë përsojnë. Shumë të janë, edhe të punisën të ne trenerët, po edhe të këto udhecit e klubeve, të lejtarët të gjithë, për arsye se edhe këtu mëngojnë akte normative ligjore, regulore mëngojnë. Une po e njësi prej neve dyve këtu që jemë. Une së mujë me morë me menë, për shemëll, merë një trener e merë me udheqë ekipën, edhe shkon me dur në gjepa në stërvitje. Shko program vjetuar hese eqë, po shko program ditës shka me bo ato në stërvitje. Edhe që shkon sportit për para ashtu. Nuk shkon. Duhë të njerëz kredibil, njerëz... Po... Duhë të më kontrolu kjo puna, e se cilët njeri. Se në që se puna nuk kontrolohet, ajo është anarhi. E jemi atina, se cilët njeri. Shka po punon kjo njeri që po shkon stërvitje. Po shkojnë pe i kafeterisë, me duhet në gjepa atje dhe shkojnë nej, shkojnë nej me lojtarë. Po morë parasysh, kje përshje? Nuk shkojnë sportë ashtu për para, se ta është me një farë njërë e sportë janë shkencë. Edhe kështu në veç hargjojmë kohë, kotë si kotë, në rojmë njerësë. Ta është, kur e morëm, kjo duhet mu eliminu, po nisëm prej vetë vetës, kjo duhet mu eliminu. Duhet mu eliminu, ta është, Kuvendi komunal nuk mundet me shu njerëz atje sa për së e foqe me vënu në kryet klubit atje edhe një haber me klubin se ka. Një ide se ka që shkon klubi sot, qëfar kategori ka në klubat të mrena. Ti mërën tash veç
këto vit, një vit e gjysë, s'di, nështë dy vite si ko, këtu po folim për klubin e handbollit, te moj, me shkut ku jam edhe unë. Atje jenë rru një tre kryetar, jenë rru një tre drejtora vetë qujtur, drejtora i drejtor këtë, tre, katër, s'di sa, të është numri, katër ndo këtë janë, e disa trenera kështu. Unë e kuptoj, është normale, dhe mund rru trenere, dhe mund rru kryetarët e klubeve. Po, a duhet mu bo një raport atë, si cili njeri duhet me dhonë një raport me shkrim një institucioni ku a i ka pranu mu bo, unë si trener duhet me dhonë një raport për punën teme një veqare. Edhe një kryetarë nuk mund me dhonë dërheqe atje në kafiteri, me thonë unë edhash dërheqe, ose me shkru atje në rjetet sociale ku me dhonë dërheqe. Duhet me dhonë dërheqe, jep dërheqe kur dush, po duhet me dhonë logari e soke halgju. Për me dhonë logari vynë vetëm një formë, një gërmë tët, edhe janë tyrat edhe të dalërat. Prej kaj ke morë pare që i ke dhonë, edhe ku kanë shku ato pare. Deri so kjo nuk bëhet, kjo është anarhi. Tashtë, zdo njeri ka drejt edhe me dyshu në këtë punë. Nështë asë ka bazë për me dyshu, po ka drejt me dyshu. Po, duhet me shkru, a i ku marru në pare prej televizionit, a i ku marru prej ati, a prej ati. Po do të thëmë ka dhe shumë gjona këtu që do të folim, më s'ti marku edhe gjavitit, që duhet këto më regullu, se pa këto, që të atjen kryt ka dush. O shpërdem. Gjavit, ju jeni optimist që do të këtë sukses kjo iniciativë? Më në beshej që po, në pasi që folë edhe majrat mundësia për me ndalë për kësoj krizës janë. Janë, më ndoj, është që është ja duke marë parasysh vullnetin e, ju veshin bolezve, po duke marë prasysh do donatorë që në qësë afrohen, po duke marë prasysh edhe që komuna, se komun, disa mendojnë se komuna du të mirë kjetë obligimet. Jo. Tha dhe presoli, komuna du të marë të afru infrastrukturën të për zhvillimin e garave dhe ndjemesën normalisht. Po du të gjenë një bërnim i përheshëm. Une kësha dollë, nështë ta mu me shpallosë edhe këto një propozim që bugjeti i sportit që janë për në komunën e Ferizajit të ndohët një përqindje tjetër regull për klubin e handbollit. Pas që se dijen që se vjen një kryetari i ri, për shama, e duhet të adesin start për një vetë, so mjetë i kotë sigur të api komunës. Pas një nështë të me një përreklegjë, nështë di që farën mënyre e bunë në bonë, po që a pjesë e është ndohën e për sportin, më kone përheshme, më kone ditë. Për shumë të azojmë, për një vetë shkojnë 20 mjero, që se të siguran komuna 10 mjero, të vetë faktikisht e din një borë 50% që se ka. Oshë një decim për donatorë, oshë një decim për gjithë, e dim sa mjetë të janë, e sa mjetë të mujnë më borë. Për në që se janë aspektë të jepër të moja tërë donatorë, që vinë kloba tërë, do të shikojnë mjetët, borimet ka mujnë një sigurua. Unë e deshtë të më nënkadru dhe një, me thome presorin, se përveç që na e kemi anashkallu në ashtë pak klubin tonë, po jena të anashkallu më sa do këtë pak dhe për federatës. Pësa di asni për momentin, përveç një që është në bërë, që është i zgjedhur nga kryetari, nuk është i profesor. Asë nga shëqata e trenira, asë një shëqata e refera, që më do këtë në pak federata, më shta me projektin e fundit, në ashtë si u bërë dhe mija këto e kanë dimuë, dhe deri tash ka qenë total ishte në shkaluar. Pse, se Ferizajit du të me posë një vend në federatë. Zoni i Ferizajit du të me ndëgju atje në federatë. Në shkaluar, vetë jena fajtorë? Më në përthamë, në vetë jena fajtorë. Po si nëjna bërë të tepër në ashtë pasiv, ata në kanë në shkaluar. A mund të uatë që është ndështë në momenti më i mirë për të organizuar kjo të rejtë, kur dhjetë që është koha pushimeve, edhe kemi shumë ishë hembolist, të cilët kanë qenë dhe të angazhuar me klubet e tjera evropiane dhe ndoshta një provoj mund të asilin edhe në tjopin dhe një propozim pikrisht në atë të rjes? Na vazhdimisht zdo verë konsultohemi me ishë handbollist asaj generatës. Ndoshta mundësia që edhe zyrtar të komunës, drejtërisë sporteve, ndoshta edhe biznismen, ti ndëgjojnë ato propozimit e tyre, ti marrin më seriosisht? Këto propozimit që i bojmë, këto biseda që i bojmë na janë thjesht biseda private që i bojmë në për si njerës që
kemi dhonë një kontribut kush ma pak e kush ma shumë të ndbolit, dhe i bisidojmë këto gjona qysh me dalë prej kësaj situate. Mirë po ato mesin vetëm biseda dhe dëshira tonët. Mirë, këtu duhet faktori kryesor njerëzit që udhëheqin me sportin, ata duhet mirën me te edhe njerëzit që janë kryet politikës sportit. Unë nuk jam shumë gjatë këtu, prej 2000-ës çdo drejtori sportit ju garantoj, kështu me përgjithësien më të madhe, ju tham që asnjë projekt për sportin nuk e ka. Qysh mu zhvillu? Ata vetëm e vënojnë kravatën, rrinë, e morrin rrogën edhe një punë për sportin se di. Me përgjithësien më të madhe, e tham këtu. Ta është, deri sa ata nuk kyqen aktiv. Aktiv mu kyqë, se për qatë punë janë, për qatë zhele. Edhe pse janë politikisht ato, mirë, në t'jenë politikisht. Në bojnë politikë, së dojnë. Mirë po, emrimin e kanë për sport. Edhe duke mu përgjegjë për sport. Kush ka përgjegjë deri ditën e sotit? A është normale me thirë ish lojtarët dhe na punëtorë sportiv, me thirë drejtorin sportiv ose kryetorin e komunës, që është me dalë për e kësaj situatë. Ta eshin një këtë punë normale, eshin një? Ata duke me në thirë një. Ata duhet me thirë këta lojtarë që vinë, me nxerë... Po ndoshtë ata janë duke provuar, me gjithë ndër një mjërë. Shka janë duke provuar? Kujtës janë duke provuar? Qështë mundet një kryesi e klubit, shkojnë fusin njerëz atje, unë e zdi, kam një respekt shumë të marë për atë drejtoreshin e financave, se e kom posë në zonë, se një zonë se shkelqyshme ka qenë, edhe një e përgjeshme një gru. Kanë shkua e kanë fut në kryesit klubit, aja du të me logarit, me lyp logarit për i klubit edhe me dhonë mjetë e klubit me ndo edhe me lyp logarit ku shkojnë ato mjetë. Jo aja me konë antore e bordit klubit. Na shikullin iste ne, për na kena jetu me një shtetë përbasht ku ka pos një regull, një vijë ku ka qenë, qysh e mojnë krejt shtetët që i kemë këtu në rajonë, kemë modeli. Qysh bërë na kësi budala ki gudve me bonë. Êshtë një diçka tjetër. Edhe Gjaviti është në rjedha, gjithë kemi qenë në rjedha. Po është problemi, askush nuk afrohet në klub, edhe nga të tjeret, nga bizneset, nga... Askush nuk planon tjetë në antarë i kryesisë. A di që si është puna e bizneseve? Bizneset, une kure ndigjoj një biznesmen, sot une e ndimoj klubin, po duhet mu taku me kryetarin e komunës. A di me për këthy kje është ka dhe me thonë. Unë e du privilegja masanene, shka ti tham kryetarit me mdigju edhe me pastru pare dhe shka tjetër, për minimum për mi dhonë 5.000-6.000 euro mi dhonë në biznes. To duhet me shtinë bërë, automatikisht. A i duhet me morë, me dhonë atonë shka i takon me dhonë. Jo me thonë, unë du mu taku me kryetarit. Së kurë me thonë, du mu bon kryetarit nërë, për nërë du me full me kryetarit në tonë, apo ma pëlqena i mendimin tem që unë jam kryetarit nërë, asë jam kryetarit. Nuk shkojnë të gjona ashtu. E, pikrisht që këtë rezë, duhet për që të gjona me i full edhe me i thonë. Nuk mundet një trener me shku me duhet në gjepan në strevitit, duhet me kontrolu, se nuk mundet me arritë cilësi. Nuk mundet një kryetari klubit një as tjetëri, as pa emën, pa mbi emën, me orë dhe atje, me dhonë, unë këmë dhonë në kafiteri, më krekosë si kënusin për mi ple, me thonë këmë dhonë dërheqë, pa dhonë logari atje, so financa ka hargju, shaka bo, ku ka rritë rezultate. Nuk mundet ata drejtori që e qunë vetën drejtorit klubit, ase din shka është puna edhe drejtorit klubit ato. Kena pas 5-6 situata alarmante, une që këmë qenë klub, alarmante ka qenë. Vitin e kalumë, jo këtë vit, vitin e kalumë, 3-4 drejtorë, antarë të reprezentacionit i ka largu një strukturë që ka qenë klubë. Këmë bërë përpike maksimale me njësë njerës i këmë klubë. Tash në këtë legislaturë këtu që e ka posë klubi, i ka largu 5-6. Kjo është alarmante, duhet dikush më ullë me thonë, pse, ku ma thoi? A është të lejtarët? Apo të njerëzit që i ndalë atë në kryet klubit edhe smirën me klubit? Këto duhet me ditë, e kjarë duhet me qenkit, që të gjona duhet me pastru, që ose këto si pastruje, që mundet mu largu për një klub, për ka punojmë në këtë? Gjavitin pëlqen fillim që tha nuk do të flasim shumë për të kalume, për të armën. Jo, jo, na folim për të armën sa dush, pa e në minu këto gjonat që janë se këto për në përcjenë prej vitit e në vetë. Se këto nuk vinë njerëzit vinë me shqitmen, mi dole emni në televizor, su kur na qenë a orë sante, ose mi dole emni në gazetë, si apallë për klubit, se zdi gjonë për klubit.
Këtë kjo, këtu duhet me lypë njerëz adekvat që e njofën këtë punë dhe e dojë këtë punë. Profesor, kuptoj, këtë ndoshta dhe këtë... Ndoshta shpëlqen kjo, se unë jam të bisedu të ashtë me ty, unë jam të bisedu me opinionin, në të ndinë opinioni, ku është problemi. Profesor, unë ju kuptoj se këtë i kalun një jetër në Hembollë dhe dëshira ju edhe gjithëve është që të ashtë... Jo, edhe një fjali, për thamë. Nuk mund është ti me një klub, me lypë regull, kur ty hypë në autobus. Edhe ti nuk e din a është debat politik, a jetu shku me lujt një ndeshje vendimtare. Bëhet për parti politike, klubit dhe tjetë apolitik. Nuk mund është me hypë të minja autobus, lojtarë që pagun, që kjo qeveri, që ta taksa pagun, ka njerë nuk e din a jenë për qëfar një stupi pira, a jenë në autobus. Që të sene du të më ljargu, ndeshje me post sport. Kërkush këto i heshin, i mshelin sëtë, i mshelin gojë. Që është bëndë ashtë? E këni mundësien të ashtë, pra. E këni mundësien, sigurisht që këni gjithmonë janë mundësit. Gjabit? Mune, ndë që më zdalve që nështë me propozime se është mirë zdo punë kërë bëndë, zdo punë kërë bëndë dikon në posë përgjësia, është mase normale. Mune, që se bëndë këtë rëjesë kësha donë me një propozim të formuat një bërë për të di klube. Të jetë ajë bërë si një loj gjëkote supreme, po thamë, që zdo ankes Zë mëse lejtare dhe senës, shka mujtë kërkon dhe me shku, ka shku dhe të kryetare dhe ma shumë shka mujtë. Tjetë një bërt, i cili... Do t'i bikëshyrë këtu? Do t'i bikëshyrë, ato do t'jetë pej drejtore të sportit, pa më parasyrë kërë shkon, do t'jetë dhe në që janë tarë drejtore të sportit, t'jesë në dy kryetarët e dy klubën që janë si në bërt, edhe njerës të cilën nuk janë kyqës direkt të po janë presora, janë njerës eminent, të si më do të apërcidin punë. A më ju të jenë të kyqër përveç dy kryetore, për shumë më konë të kyqër më i këshyrë. Mi përcidin, që të apërësorishë, që të trenirët, që është një kryesisë, që gjitha, për të mirë. O mu, qka për më dhe në shumë të i për më dhe më se gjitha i kemi. Unë për thamë, edhe financët i kemi, veç do të në zgotë përre më marë. Tukë dhe marë parasysh, Gjeldan kësoj që përnë shmej Mitrovica. Mitrovica është shteti për momentin me ekonomi ma tolët në Kosovë. Shëshën. Sa klube i bërë? Sa klube. Dytë futbolit, basket, handball, e shumë e tjera për rëzërës për mene. Na një klubë, së më përbërë. Se ekipi. Se, veç është qaltja, mësë du të më konë në radë, i natë. Të i dojmë i natët. Onë së rëfiki kryetorës, du minimum. Po që farë asyjës du minimum? Ja, e u, po nëse më mune gjithë me i bërë njerëz ideal. Zdo kush është ta kolë pëmejt, ta kolë gabime, për kush në kosht i përkrym. A mo të ta dim për shumë qëllimin e mje, që ta presurin, që si jep, paret, nëse shumë bashkë diska me këtu për, normalisht në të sozën sportive. Janë normat e digjet e ketë, e oktet, po, une jam te për optimist, që fse dojnë, është një hap i vogër, shumë i vogër. Për do me thënës? Shumë do me thënës, shumë është hap i vogër, që gjithë qashtë të për këtë mullë për në mësë, pa kur farë problem. Dhe tjetë më rënda këso jove, kjo debat apo njove në arshme? Kur planifikoni, kur është qeni më të arsivishme, profesor? Po, zdej, mi u thonë drejten, nështë ta kur vonë nuk është po, është një punë që lidhët me kohën, se na kemi posë, thashe dhe ma parë, që në largu prej klubit, që kanë shku në klubit tjera, një 4 lejtore, një 2 a 3, s'di se në saksisht më ka për fjale që s'kan lujtë farë, që s'kan qenë të knoqën me pikrisht me punën e klubit, nështë edhe ata janë fajtorë, të është posë halos ka dorë kërkush me thonë ku është fajtorë, për qëse qdo njeri edhe lejtore duhet me thonë përgjësi, ka obligimet dhe drejtat e veta edhe obligimet e veta. Në qovë se ndaj lejtorit nuk kryen obligimet, të s'ki shka me lujtë përgjësi për tina, për qovë i kryen obligimet, janë përgjësit që duhet më marë. Kërkush së marë me këtë punë. Ta është puna që afati kalimtar ka kalu i lejtarë, se ekipin duhet me bon prej lejtarë, na kemi lejtarë të gatshëm prej. Momentalisht zdi një qytet që ka lejtarë, ma shumë lejtarë, momentalisht në numërë, nashtë edhe ketë nuk janë të cilësia, po që aty janë, e ketë kjartë. Këto duhet me bon sa më shpetë, po thamë, për arsye se duhet të bëhet të fillohet të bëhet konstitimi i klubit, se lojtarët janë ata që duhet me bisedu, se ata janë
faktori kryesor, se me ta lujt, e ketë kjo. Na ata i kena qitonës më shumë të smiru me ta. Miru më shumë me muaj, me atjetërin, me atjetërin. Na pa neve ban, pa ata nuk ban heqë, se na smuj me lujtë. Pre, në kësha me nduhe si, nimi në nështë të dekordu, mi tashtu me kryesor, me tjerë që sa më herët bëhët, përshë e dytjet, edhe përshë e mështjet edhe dita e shtunde, përshë e mundu, mas ditë. Disa përdoj më pregadis, nuk kem shka më pregadis. Ketë stotin e dim shka është. Ketë atë vëmletin ose atë dëshamirët, e dinë sa mund me ndimu këtu. Qfar pozicionisht. Së kem shka më pregadis, nuk kem ku me disë qfar alamet problemi. Unë nuk pezdo problemi madhe pse është problemi madhe, po unë pezdo një problem që shumë letë zhidhet. Shumë letë zhidhet me vëmlet. Me vëmlet. Me vëmlet, shumë letë zhidhet. Është që është qështja të bu, të diskutujem, të jemi rrallë. Nështë të presohi pak, normalisht nështë ta ka që qenë kyqër më shumë këtubin e Moshkoj e sene, nështë të mbëjefe tja një e sene, po kështë po shëfë si më stilojmë, se fajtorik. Nuk besa që profesori ka me qenë më joshë. Jo, unë më lefe. Nuk besa që profesori ka me qenë më joshë. Jo, jo, jo. Nga takimë. Në takimë. Mi do të kuptohemi. Unë natyra jeme e bisedës është kjo. Se për fra më lefe nuk kam, unë në kërkan nuk kam lefe. Unë vetëm jam i përcaktum këtë pjesën deri sot që akum dhonë mirë ketë, sigurisht që s'kum dhonë prej ketë matë mirave. Po, tasho këtë handbolli, këtë sportin që e moni ko gjatë me to, tasho qësh është mas mirë, edhe tashtë. Shpesë pëjtu është me mësit, mundësit janë mësit. Jo mundësit. Problemi mund do këtë sënë shumë i vogën, është të përsa si. Mundësit janë shumë të mloja me konë që si... Tuk e morë parasysh, potencionin, ekonomik. Këtë mundësit, s'kam unë i natin me askanë, po unë... Deles nuk mu i mi thonë që i e ljop, ose ljopës mi thonë dele. Dhe punëtorit së mund është mi thonë pa punëtor, ose pa punëtorit mi thonë që i e ti punëtorit si ti s'ka kërkun. E këtë kjarë. Qëtu problemi këtë kryesor është faktori njeri. Pse unë njësa prej vetë vetës, prej trenerë. Faktori njeri është këtu. Se këtu duhet të... edhe për para, edhe këmë shkru, edhe këmë deklaru, që faktori njeri është dominant për zjedhën e shdo problemi. Edhe këj problem që ka po diskutojmë që po dojmë me vënu në binarë të mirë, besoj që pajtojnë aplësisht që shumë i letë vishduhet një vullnet i mirë, edhe një koordinim i mirë, edhe një mbajtje fjales. Kur që nuk duhet tjetër këto. Profesor, unë ju falenderoj shumë që keni gjithë këtë jeni në studio. Do të keni përkrojën e televizion të ri, është një temi një iniciativë veçeluar edhe dhosh zotit që nga kjo takim të cilën ne keni paralajmëruar, të zhidhen nga kjo tërëz, të zhidhen këto probleme dhe hembodit të vijet në binar dhe të jetës për para. Edhe për ime, qyteti i Perizajt të ketë epitetin e qytetit e mbollit pasi këto viteve të fundit vetëm gojën e kemi pasur si qytet e mbollit se kemi qenë largë e mbollit. Do të me pranu të gjithë këtë fakt. Shpesojmë që ndoshta nga kjo studio edhe ju profesor Rëgjevit të me iniciativen që në shtunën të organizohet, do tjetë prezent edhe televizionit i liria të bëjgjërimet se qka do të diskutohet në atë tryezë dhe në fund të dalim e një zhidje dhe hembolli të ashtutit mos kjetë probleme. Më besoj që ashtu dhe tjetë, besoj që nuk është problemi i pazgjithë shumë. Ka mundësi, kjo qytet më është i gatshëm me dhonë, këta njerëz janë të gatshëm. Jo gjithë, po shumica prej tyne janë të gatshëm me po sportin, jo vetëm me hembollin, po sportin përgjithësi me po në rrugë të mirë dhe aty ku e ka venin. Të kësha falenderu, Refik, për angazhimin cilat i përqortën e jovesh për e mbatë të gjithë në sport. Unë ju kësha bo një njëftim, dhe ashtu më avon që të morin pjesë, nuk i kena një asë numër në kufizun se klubin është i keqë qëtetit. Kush do? I hopër tjetë? Do tjetë i hopër, zdo kush që ka në ide, në dëshimërisi, që një vullnet mirë për me din bun klubit, më të marë me shfaqe beta. Fanë birit shumë. Ndjerë, falënderit. Të ndërruar shikues, kjo ishte intervista e ditës.